Regjistrohet numri më i ulët i vdekjeve nga COVID-19 përgjatë javëve të fundit. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, gjatë 24 orëve të fundit një grua ka ndruar jetë, ndërsa rezultojnë të infektuar 151 persona. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 852 testime për të dyshuar të prekur nga COVID-19 dhe janë konfirmuar 151 qytetar të prekur nga virusi SARS-CoV-2, ndërsa të shëruar janë 45 qytetar. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 39 raste në Tiranë, 27 raste në Durrës, 16 në Korçë, 14 raste në Shkodër, 10 raste në Lushnjë, 8 raste në Gramsh, 6 raste në Elbasan, nga 5 raste në Kruaj dhe Mirdit, 4 raste në Fier, 3 raste në Gjirokastër, 2 raste në Devoll, Divjak, Kolonjë dhe Vorë, 1 rast në Kurbin, Kavaj, Berat, Mallakastër, Sarandë dhe Patos. Një qytetare, 61 vjeçare nga Korça, ka humbur jetën nga COVID-19 me gjithë përpjekjet e mjekëve. Në spitalin infektiv dhe Shevçendroqi po trajtohen 192 pacient. 19 janë në terapi intensive, nga të cilët 5 pacient janë të intubuar. Ruani distancën fizike. Mbani detyrimisht maskë në ambientet të mbyllura dhe kur nuk ruhet kjo distancë. Kujdesuni për higjienën e duarve, disinfektoni objektet që prekni, aerosni ambientet, shmangni grumbullimet. Nëse keni shenjat të COVID-19 apo dyshon se jeni të prekur, ju lutem telefononi numrin e urgjencës 127. Burgu i Shënkollit në Lezhë është vënë në dispozicion të burgosurve që janë të infektuar me koronavirus, por institucioni ndodhet në vështirësi si pasojë mungesës së ambienteve dhe kushteve. Një prej të burgosurve të transferuar aty nga Drenova ndroi jetë pasi u dërgua në spitalin Shevçendroqi. Institucioni i vuajtjes së dënimit në Shënkoll të Lezhës është ndruar në spital Burgu. Por nga ana tjetër, godina nuk ofron asnjë siguri për të pritur të dënuarit e infektuar me COVID-19. Madje një prej të burgosurve të transferuar aty nga Drenova, 74 vjeçari Zaush Bana, i dënuar me 25 vite për vrasje me dashje, ndroi jetë pasi u dërgua në spitalin Shevçendroqi. Kreu i Sindikatës së Shërbimeve Policore Valentin Maca denoncon mungesën e ambienteve dhe kushteve në burgun e Shënkollit për kryerjen e detyrës nga stafi. 40 të burgosur të infektuar me COVID-19 nga burgu i Zaharis dhe i Drenovës u transferua në Shënkoll ku po trajtohen nga stafi mjekësor i burgut, edhe pse godina është dëmtuar rëndë si pasojë tërmetit të 26 nëntorit. Sot jemi në Shënkoll për të denoncuar në kushtet e vështira që po kalon ky institucion, për mungesë të ambienteve si dhe për mungesën e kushteve minimale të kryes së detyrës nga stafi punonjës civil dhe policor. Pasojat e tërmetit të 26 nëntorit, si dhe pandemia e COVID-19, që ka përfshirë gjithë sistemin, janë 20 punonjës të cilët po kurojnë të dënuar me COVID, të cilët kanë ardhur nga IEVP e Drenovës Korçë, po ashtu ka edhe një pjesë tjetër mbi 30 të dënuar që ishim me mjekim të detyruar në burgun e famkeq të Zaharis Krujt. Kreu i Sindikatës së Shërbimeve Policore thotë se edhe pse është lëvruar fondi për rikonstruksionin e burgut, ende nuk ka përfunduar ndërtimi. Megjithse këtu është dhënë një fond nga qeveria shqiptare dhe është ndërruar rikonstruksioni i dy godinat të cilat do të përdorëshin për të strehuar të dënuarit e burgut të Zaharis Kruj, akoma janë të kaluar afatet, akoma nuk kanë marrë këto godina për me justifikime ndryshme. Godinat e burgut të Shënkollit pësuan dëmtime nga tërmeti dhe të gjithë të dënuarit u transferuan në burgjet e tjera, duke mbetur vetëm 70 të paraburgosur, ndërsa aty po shtohen dita ditës të dënuarit e infektuar me COVID-19. Kriza e thellë e pandemisë ka prekur edhe subjektet e bar kafeve në qytetin e Korçës. 29 subjekte që ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë pedonales, pazarit dhe katedrales janë drejtuar bashkisë me dy kërkesa: heqjen e tarifave vendore për periudhën e pezullimit të aktivitetit dhe rishikimin e tarifës për hapësirat publike.
Kriza e thellë e pandemisë ka prekur edhe subjektet e barkafeve në qytetin e Korçës. Janë 29 subjekte që ushtrojnë aktivitetin e tyre përgjatë zonës pedonale, pazarit të vjetër dhe katedrales, të cilat kanë hasur vështirësi për sa i përket tarifave të vendosura nga bashkia. Si rezultat i refuzimit të përgjigjes nga ana e bashkisë Korçë për kërkesat e drejtuara nga pronarët e subjekteve, në një komunikim me mediat, ata bëjnë një thirrje publike për bashkinë deri në zgjidhjen e këtij ngërçi. Dy janë kërkesat që subjektet parashtrojnë për bashkinë: heqja e tarifave vendore për periudhën e pezullimit të aktivitetit dhe rishikimi tarifës për zënien e hapësirave publike. Jemi në kushtet e mbijetesës të subjekte që ushtrojnë këtë aktivitet. Kërkesa e parë ka qenë për heqjen e tarifave vendore për periudhën e pezullimit të aktivitetit. Kërkesa e dytë ka qenë po ripërsëritje e kërkesës së parë për periudhën 3 mujore, ku kemi shtuar dhe zënien e hapësirës publike të rishikonte dhe sonte barën fiskale në lidhje me subjektet. Nuk kemi marrë përgjigje akoma nga bashkia. Kishim bërë një kërkesë me 30 firma. Bashkia, përveç se nuk na dha përgjigje të kërkesave tona, po na dha disa përgjigje të tjera në mënyrën e llogaritjes së taksës ndërtesës, që nuk na u gjuq përgjigje serioze. Vumre edhe një gjë tjetër që ishte më themelore, që vuri dhe ndryshim firma që kishim vendosur ne. Duke shtuar detyrimet, pronarët e këtyre bizneseve janë vënë përballë një zgjedhje të vështirë, atë të shkurtimit të punëtorëve, çkarit të ndjeshëm edhe shtimin e papunësisë. Kam patur rreth 18 veta të punësuar dhe tani kam vetëm 6 të punësuar. Nuk mundet t'i mbaj pasi bizneset u mbyllën. Tarifa është e lartë. Në këtë kohë, në qoftë se do shikoni në pazarin e Korçës, nuk kishte vend të ulesh, nuk gjeje vend të ulesh. Të mendosh që korik, gusht, shtator nuk ka punë, atëherë unë mendoj që gjysma e bizneseve të pazarit, sipas logjikës ekonomike, tetor, nëntor, dhjetor duhet të falimentojnë, sepse me dy tavolina brenda nuk mbahet. Të interesuar pranë bashkisë Korçë në lidhje me kërkesat e bizneseve, kjo e fundit ende nuk ka një reagim.